2500 banor në fshatin Vashtëm të Korçës prej 6 muajsh vuajnë mungesën e ujit të pishëm. Shkak është bërë vjedhja e pompave të depos, e cila kryen edhe shpërndarjen apo furnizimin me ujë të banesave të këtij fshati, i cili ndodhet vetëm 6 kilometra larg Korçës. Si të mos mjaftoj kjo, përveç dy pompave të ujit, është grabitur edhe transformatori, çka e bën të pamundur zëvendësimin e tyre, pasi komuna nuk ka mundësi financiare. Të paktën kështu shprehet kryetari i saj, Petrit Kupe. Kjo situatë është krijuar për shkak të mos funksionimit të stacionit të pompave të këtij fshati. Është vjedhur transformatori në bas. O pristacioni, është vjedhur dhe pompa, dhe ky fshat vuan furnizim ujë të pishëm për gjithë stacionin e banorëve që ka. Kjo do të zgjidhet nga ndërmarrja përkatëse nga shaja e ushtrisë së fshat. Me mendimin tonë, kjo ndërmarrje është ndërmarrje absolutisht e pafuqishme, sepse është shumë e varfër dhe ekonomikisht dhe menaxhohet shumë keq. Banorët e fshatit Bashtëm thonë se dy pompat e ujit janë mbjetur rreth 6 muaj më parë dhe që prej asaj kohe ata janë të detyruar të sigurojnë ujin e pishëm me krah duke e transportuar atë nga distanca të largëta. Janë mbjetur edhe kështu që s'ka ujë. Detyrohemi tash të vinë mbushim ujë këtë. Për të larë ujë puzi, domethënë nuk u ai s'lan fare se ai është ujë i ndenjur, domethënë nuk u shkumbon ai. Po bën 6 muaj që janë mbjetur pompat e ujit edhe nuk ka ujë bashkë. Po, këtu është vjedhur 2-3 herë, janë vjedhur këto. Para një viti u vodhë njëra, tash i pas para 4 muajve është vjedhur pompa tjetër. U vodhën dyrt, u vodhën transformatori, që në minutën që është vjedhur, do me dhe në që kam erdhur në orën 6 në mëngjes, kam lajmëruar policinë. Në kërkim janë ata, sa erë këshu dhe në gjesa të gjenë, që kur është berë depo s'ka paturoje. Dëmi i shkaktuar llogaritet në vlerën e 14 milion lekëve të vjetra, ndërkohë që deri më sot nuk ka asnjë të ndaluar për të veprim i cili ka penalizuar 2500 banorë të fshatit Bashtëm në komunën e Libonikut.